أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام Padrona tuturor, sigurește-vă că nu au de ei.
unë duar shumë shkurt të prezentojnë një të hyrë, të cilët, po ta e filloj të përmeni me emën të gjithë, ata kanë kontribu, sigurisht të ta arrojt dikon, të të bon nga, të ta anashkallet dikon, kështu që nuk ka më rejnë në këpën të përmeni me emën, asë kësom, asë si, asë qka, asë nga, kemi njerë që nga të qimja që ta në kontribu, këto që nuk e din fore poshtë, kemi njerë që nga Bosna, Macedonia, edhe nuk e din fore si poshtë nga, po, vëmletit të ndërë, dëshira e tërë për të ndimë një falëgore, një shpërit e Allahut, për do t'i bojë të sesë e Allahut, kanë kontribuar. Kështu që, ti ka shku za në të votarë në shokë. Vitin e kalu me 8 maj ka qenë një notarë, dhe i lejtë të kërë, kemi ndonë për femeni. Do shku, duke shku nga ajo që mos morim të në emën personal, të individve, të caktumër, të atina, përtina, që mështë të mbetë të voti, asa ti, asa ti, pse ka familja ime, pse ka lojgja ime, këshimi ka vendohet që edhe gjamina pikrish të mërë emën Lejlet të Kadër. Kështu jemi koordinuar dhe nga bashkësimi islamet të komunës e Preshevës, të cilët kjo pronë, kjo shtëpi është pronë e bashkësis islamet në veçanti e fshatit, po me letra dhe dokumentacion është pronë e bashkësis islamet të Preshevës. Për të altër përgjeti, shumë shkurt se edhe ndrështa një mjohën për dy johën dhe rungën në realitet në organizim, po e komisit të obligu me këshirën e këtë i pasë, pak se të si do mas dëshmi që të prezentuar të hyrje që ka një hyrje. Shumë atëtore në erë ka qenë në 78.096 erë. Shumë atëtore që kanë hyrje të hyrën në erë ka qenë 78.096 erë. Në Franga, Zvizrone ka qenë 96.990 Franga. Kemi edhe dinova, kemi 34.000 dinova, kemi 8.000 dinova të Maqedonisë, dinova të Maqedonisë njëzë, dhe se e tash sak, kemi edhe 180 dolarë. Këto janë të gjitha tyre që ka nërë, këto janë munduar me emën, me emën, të shënohën një kush nga ku ka ofë, ku ka sinë, kjo dhe të vetë, në shëllë, si janë për generalë të rrashmë, të cilë, në shëllë, e përzojë. Harxhime deri tani, edhe nuk kanë përfunduar punimet, që ne mjaft obligime edhe në vodin për jashtë, infrastruktura e mrençme është thyrë se në nove e përqim shtëpje, kemi obligime për jashtë dhe vodin, në 150.000 euro kemi dobre. Duke e logaritur se kemi, jemi në procesën dhe në disa firma nuk i kemi kryu ende obligime të cilat kemi au kërbide, duke kanë kryu punin, pas të këri punën se këmi lanë nga të kore, për e të këri nga e që pasi që të këri punën në lanë kore, në të këtë probleme, kështu që nevoja të jo në ende, po alhamdulillah që këmi orë dhejë këto, alhamdë zote që këmi orë dhejë këto, do kështë në i mundësuje zote edhe një gjami të dytë të bujnë dhe e bujnë mami, si bërë që dhe e bujnë mami, po hera kore ka që këmi për neve, do kështë ta ko mundjes, pa po në sholla të ardoha i nuk ka mundjes. Dua për zemërsesh, për ndrohësesh, që përshëndes të gjithëve për pjesë morën e ju, në mundën që keni arën në këtë gjithë, ju farendohëm, jemi një njëfë që keni morën pjesë këtu. Allahu gjithë dhe shohën në rrugën e takovë të gjithë zbosh për shtë me gjithë. Salamu alaikum. Këllë e mështë të torë komentarën e fashtë në sëzname, që të më drejtojë që këndojë kjo e fashtë në gjithë, të më drejtojë. Falemderimet dhe lartërimet të takojmë në spadë Allahu që dhe shumë. Paqe dhe shpëtimi Allahu që dhe shumë dhe pejgamberi tonë, Muhammedin a.s. Të ndëruar të praneshës, ndëruar e përti lukime se përsheva zërë të lakmenë, edhe të stane një të mbole kretarë bashkë të stane këshirë të bërnocës, ndëruare kretarë i komunës të shqyfe Marife, të ndëruar të gjallar, të ndëruar që më tri pjesëmarës nga Preshevë, Kosova, Macedonia edhe Shqipëria.
Faleminderit për gjithë kohën edhe momentin që për në halën edhe me buke të kapje solemne kësaj shpije të Allahën Gjëndëshanë. Sot Preshevë si qytet po i bashkëngritet edhe një bukurosh e tjetër. Më thonë një gjami e cila, se qdo gjami e jona e ka të identitetin e vetë, e besoj që edhe kjo gjami në të ketë atë identitetin e sasë. Ma shpare, dhe joni që të falemderoj tjetë atët të cilët kanë kontribu për arnën deri në këtë moment kjo gjami. Zotë që dhe shamë i shpërbërt këtë mirat e ti, qysh nga momenti që u cekë nga themelimi ose kur themeli i saj të kërët të në qenë të praneshë, po da ditë ka qenë që shtu një ditë dhe të zekë, me gjithë se ka qenë ditë Ramazani, ka në qenë gjithë dhe të rusha, në ata katë ka qenë, por me një lehtësim u hapë, po dhe ditën, u bërë kur themeli, po dhe ditën, po me një lehtësim, në shala të dhëtë dhe hapja sa të kërët të saj. Unë e vetëm se kështë ajutën që kjo objekt e jetë objekt që do të shikë të hajë. Kjo objekt e namaz të cilin do të rapojnë këta e që më të ditë, isha dhe është objekt të cilin do më vonën me të vërtejët, është më pas një jetët e atyre të cilët ka tjene iniciatorë, isha dhe Allahu gjithë shakë i bonë. Luptje të së rëzbranime të tome të cilat bërë në bërë për të bërë për të që shka tjenë edhe ideja në kësa qëtë. Unë e për nësëmizuar në të të kohë, po vazhdojnë në tërë e për i mëndje dhe qëmë për të fjallit që në vratë, të të shumë. E për e më dojnë kërëtojnë në vërstë sëmë në të e për në mëndjen, për fjallit, shpesh zvanse dhe mirabilje për këtë të përqenë në që të të amartë. Vashtë një për kohë, thonë për e tonë e bashkërë se slavë një elementirë a gjithër rëbër dhe vëndesani që për të marë fjallë. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ajma'in. Ndëruar e kërëtari që imë të mërështë të statën në përshkejë, ndëruar e kërëtari më të mundësë, ndëruar më të mamë, në tjerë dhe shirë në Jesus, të ndërtimi në gjamisë, dhe ju të ndëruar për që e malë, që jeni pjesë marë sot në këtë në arruem, në emë të shirë të përshkejë të statën në bëjënohë dhe në emë, në finisë të vidës të përshkejës, i urojmë në zemë hapit në këti objekti më të shporë, objekti të shenjë, të cilin sigurisht se qdo për në banim të do të ketë nevoj të rapatë. Sigurisht se kontributet të cilat ne i japim për me mosh për një shpres, gjithë mund i ndajmë tri kategori. Tre grupe, kontribuos dhe kontribut në aktivitet shpetëror, të cilat kanë fjallë të mira, kanë ide, kanë fjallë nga rije dhe për krakse, dhe përmes atyne funksionojnë dy të tjera. Pastaj është kontributi i fizik një anë që kanë dhënë nga angazhimet e tyre fizike për turbokje. Dhe kemi grupë në tjetër kontribuosit financiale. Që do të thosë se në qdo kontributi, qdo njërësitë, qdo mund të hajri, se cili mundin me gjithë vetë. Dikush me dëshirë dhe dashurinë për te, për krahje shpirtërore, dikush me anën fizike, dikush tjetër pra për mes anës financiare. Allahu pra ka mundësu që se cili të ketë qasje në objekte ose në qdo mund të hajri atyre u bohë. Andaj, të tre grupet, ku shpesoj se të dukin të gjithë, edhe bura, edhe grau, edhe mi, edhe djenë, edhe vajza, që do të thëse, Allah në Gjereshani në mëson, që njërë sa të funksionon këtë vend,
ata të fitojnë sevapën e tyre për kontributin që e ka dhënë. Nuk do të asgjësojnë ose të zvoglojnë kontributin e dikujt ma pagënojshëm. Se që të Allahu në shpirë dhe në zemër nuk e dhimë se kush arrin të mirën më shumë se sa ai që jetë shumë apo ma këtë. Dhe të se të gjithë kemi një mundësi që tjetë një sevapë të sa që të mirë të zotë. Allah që veçanë i shpërlet të gjitha ta, edhe juve që jeni këtu, edhe juve organizatorit ka, shala funksionimi i kësaj i e korale dhe këtune njerëzve, edhe këtune pak shtëpive banore që kam berë, sepse fillja e e zonjë ka me qëtësu me shumë banore ku dhe që tjenës, qëfar do me dhe që tjenës. Kur në gjohë të zonjë, do të ndini krejë, do të ndini vetë në fyshë më të njërë, më të rahashëm, më të qirë, dhe do të kemë një shprejës të të qëndrojë të atë ku janë, sepse infrastruktura, kura e kompletohet, arë është përshdrore i mundronë kondrejme. Po kura e arë është përshdrore për mes objekti fetarë, i banë rrugën dhe të tjere, atër e kryon kushte të shëndruhe me dhe në të tjere në ato vetë ku janë. Falemderit shumë, Zotin shpërblet, Zotin ndërëm, edhe i dhash të hajë dhe mërësi këti vend bani për në këtë objekt të ta, alhamdulillah. Falemderojmë, për për ashtë kësë shkande, do të rejtë në kërë për një të një përstani. Astaj, fjallë një amë i kreatatit për përnurës në të shenjës, atë i të shenjës. Përshëndetje gjithëve, përshëndetje të fëmijët, të cilët kemi saktuar, më të vëllezër miq që po shohin këtu, Haxhinder, Xhermant, qytetar të më të dashur. Për mua sot është një privilegj me qenë këtu, nuk është diçka që e kam merituar më shumë, ato cilët kemi bërë në si komunë e Preshezhës në kuadër të këtij projekti ka qenë një obligim me lëndë një kontributim. Unë kisha pasë dëshirë njësa momente të cekit të cilët më ka rarë interesantë. Në nda shvillimin dhe realizimin të këtë projekti, i kësë pari një e qimë një mësirus, i cili ka qenë një përpili zëllëshëm të këtë projekti, ka qenë aktiv. Për drejtë për një mësër përshërës, në momentin e parë, nga të këtë të parë që për pasët, ta shërë në datë në dytë, ka qenë të kryshtë me këshime një mësirus, cili ka kërkuar qartë, profesionalisht, në shumë kërkesët për të realizuar punimet të cilë indimojnë realizimit të këti objekte. Dëtë momentë është Haxhia, e cili pas takimit ka qenë verdi në intenziv në follow-up në fund pas taj në këshyrë një këshyrë që mështë të datë nëmë e tjera tjera. Ka pasë në zëshqie sa e dihune në ditën e Bajramit me ujtë në bërë hapje. Unë e këmë thonë qëra gjëllëne në ti shumë në kërësën dhe i këmë su të vizuhe. Këmë thonë profetë Alejselam që në mëdhenjës ka hajë. Kështu që lejë në qëllonë gjëllët ashtu që është do në arë masënin e të mjë. Dhe është e shqifni, e kjo është momenti i tretë për mua shumë në mësi që po hapë në ditën e parë të vitit të ri. I gjri, ja? 1444, viti i gjri, të cërë në besimtartë e festojnë, e kërëtojnë, dhe në të cërën kreanoni edhe organizojnë jetën dhe sistemi si e kultojnë të tërën. Pra në këtë ditë, për në momentin të tretë pra është, i cili është i veçantë që bashkë në këtë pahatë këtë gjëmijë. Në të këtë moment, është ajë aspekti pragmatik. Pra, të gjithë ju të cëtë kemi kontribuar në këtë gjami, ata të cëtë janë këtu prezent, ata të cëtë nuk janë prezent, në format të ndryshme, Zotin Shalom, në shpërbërë të gjithë. I pesë një moment, dhe kjo është moment për mua shumë në pesë një gjithashtu, është simbolika. Pra, në një vend, ku të gjithë kam thënë se ka vdeku në lërgur njerës, nuk ka jetë gjenatë, në këtë vend po hapët një faktore në të cëllën Zotit përret në jirë. Pa shëtë të përshëtë,
Ha? Allahu të më kurama. Unë jo thras në jetë. Të podone me jetu, hapë në gjamine. I gjashtë moment, në Hijrinë dhe Dinë, profeta e Islam për në forësha ka për të qenë qka? Gjamine më. Edhe Medina ka qenë vore. Edhe për Medina s'ka njëtë. Edhe jo në përdoa, jo në rejë, ka pas belaja, jo në mëjtë, e ka qka s'ka në pasë. A të pikërish që të e ka hapë gjamine. Pra e shumë momente, edhe i tëtë moment me këtë këtë më përfundu, është e momenti që përme sa e di, o gjëllarë që në këtë e di më mirë, Zotin Koran thëtë, gjëmija, i ndërtojnë, vetër, e se më tonë. Pra, mishë dhe juve që i që ndërtojnë këtë gjëmijë, jeni prej besimtarëve, jeni prej atër në të cëllët, Zotin inshallah ja pranën pra, dhe ja përreqë në shpi, në gjëretë. Kjo është një dhe t'inga në jema, Zotin është përshmejtë për të gjithë, respekt për gjëllarëve, respekt për hoqës prej Shqipërije që i ka arë, hoqëja i lirë, cëllës bërë për të kohë në qërshishë, ta është anë në mua që e një gjami bashka gjerë, në gjithë shqetë, edhe në mësoj një fjo ato atë rëndë, ku kishë cërë të kishë kërën në lukinë, dhe ta një fjo shumë shumë mirë, ta e luta Zotin, ta Shqyqyre në hëndër i latë që më mëndësove në hëndë e kiblën e Shqiptarinës. Preshema, në kiblën e Shqiptarinës. Shumë bukra. Kështu që jemi sëvalë dhe i respektuarës të gjitha gjëllarë të fërrojë në Zvica. Paliminderi shumë, të hëndë një herë, Zotë është për të gjithë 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 për Një përshqish nga se kjo vetëm veç edhe një vendasi këti vendi, por edhe ndashtë të emocionet ndashtë në këllonë shumë e furë, po si shkurt, Allah e shkurt një përshqish. Wa ana bilhamdi musalli ala Muhammadin sayyidin nabiyyin mursalin wa hum jilashu shukran wa shukran kareem ya Allah jalla shanu wa shukran jaz salawat ta pyagamber sallallahu alaihi wasallam te ndëruar ushtarë të dërguar i drejtuar të gjithë presidentit Allahu jalla shanu ose gazi ju përshëndes me selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh hajja në shkira në shkira të Allahu jalla shanu në dhe ju Allahu jalla shanu ju shpërblet të gjithë ata të cilët të ndëruar ose të ksojë të kreativ të pyagamber sallallahu alaihi wasallam ku thotë qadara illahi ayta في الأرض ولو كمية بسيطة وطارد بل الله ولو بيت في الجنة خدا يزيد أن يرتون يشتبيد الله وزيلا شرز ونطوب إذا نسأل كوش بفوقل سني فولي شبين لك بفوقل الله ويأبرتون من الجنة ليش من يبالات وزيلا شتبيد خدا إذا نسأل شو يفوقل بسي كنا نسي كاسي مولا سيقولي شو دود بخوص براسيوش ونسأل شو تسأل شو تسأل شو تسأل شو تسأل شو تسأل شو تسأل Prej ative i shumë që fukë, në kujtë disa njerës, po një që avni pasaj reflektoj i zdovja dhe nasë rekur, ja që këtë në vaqenë. Por në është moment shumë interesant, shumë emocionuës, realisht më dojë në vendin të vërdojnë në të parë tonë, jam prej këti vendi, edhe ndim vetëm dhe në liku, është moment shumë, po vaqia që e përvejnë një mund që këtë 570 vite, të më dojnë nuk për saj një historia, këtë nuk ka pas anë, Kjo e përka emocionit dhe në më tutje, dhe është sot të qërë të shpërgjën që të gjithle, ata në cilët qoftë edhe me një fjallë të hajtë që ka të kuar, Allah va përse të që të gjithle, dhe në mjerë të është Evropa të jenë këri prezentu, është vend tjetër, po në vendin tërë, në një fshatë të mundër ku për herë të parë në faltore, mësë të më dohen dhe të jenë të përgësuar ata të cilët e ka duke kërë se shpia të ndërdojmë të dërruar në lezër pa u prej këtë kushit, i ndërdojmë shpia të më e poj ka u këllat e mjetë, që se në më kjo u kujtë, kur a që më shumë në hitë shumë kjo u, kur është të më dohen në vodër të muftinisë. Allah u razi i shabba, Allah u i shpërlejt të njëtë. Të emocionë me ka dhënë një kryetari për Europar, në nga fësët, në këtë surprizë në të kukur, unë për herë të parë, në herë të time, shketë dhe të tokë të kuar në Allah, së të kanë të alë të gjeshë në shpeshë, në shpeshës, apësë që shpeshëva, unë andre kisha, dhe Allah, së të kanë të alë të bërë të këtë mundur, që të tonë të realizoj në të ti të parë, të muaj, muharem, apo të vitit të rëpëqit. Allah, inshallah, në të hajë, në të në përshëtim, në lezër të teruar, qanina, vërtet të tërtojë. Vërtet të kukurohen me tapete të kukra, e të kjera të njëra, por ajo,
e zbukurat më shumë, aje se kam patë emocion që përpër njës, aje që e zbukurat që abinut e që mandu. Pra ndaj të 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 më shumë, mos i gjeni gjonia të pëthehe në varezë. Sëpse kjo është një të gjura ka më në rëshmi se dhe mos e imamit të nërgohet. Sëpse që anja të është në botë e në botë e një, por në lutë e në ushtë dhe që mandi. Që mandi është ajë, zërë e një dhe është ajë, i cikli e të të zbukurojë që anja. Unë, po thuaj se kam kjenë të gjitha troje të një e shqiptare, sot për e të parë të këtu. Dhe e që kam e risetova dhe me kretarën për erë në Rudës, ishte se në të gjitha troje shqiptare e kam marrë një fjali, e cila është. Ajo që i karuaj shqiptarë në të pushtet dhe shpira të cilat jetoj për shkatë të represionit të shtetit ku jetoj, që këtu në marrë në zi apo në gjërë, është feja jo në kërë islam. Ajo është identiteti jo në kombëtar. Ne jemi musliman, jemi shqiptar. Pra, muslimanizma në karuaj të neve të jemi të që jemi sëtë. Duaj një fe, duaj një profetin do në kremet sallallahu alaihi wasallam, duaj një njëri tjetëri, respektoj një njëri tjetëri, sepse ju mund vini në gjani, mund fare një pesë herë në gjani, mund t'i agjerojnë një gjithë ditët që ka viti, mund t'i jemi shumë sadakave dhe moshë, mund t'i jemi dhe jetë në tuaj në rrugën Allahu, por nuk në nagjët Allahu, për deri sa ne nuk e duam dhe nuk e respektoj një tjetëri. Pra ndaj kjerja i një është në të kushtë të vështira ku jemi ju, bashkohuni, ruajemi njëri tjetërin, dashurojemi njëri tjetërin, respektojemi njëri tjetërin, dhe kështu nuk ka armik apo hasëm të na dali për papa. Pra ndaj kjerja i më është bashkim unitet. Dhe inshallah, unë bush për gjanin, në gjëmat, në djem, dhe në burra të revolushën. Falinderit për vërgjën njërë që në dhe të nësëmat. Shumë falinderit. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الدوار مسافر كذا وتحت باش سي في الاسلام تدوش كي تبدل بينس الدوار هو تاع يكون باش في الدوار تضمع الدوار جيت كذا الدوار تشوف تريسبكتوار يو باش شطور këtë që e një të madhjerës. Unë jam Halit Haliti, jam një mamë në Zvicë, por fatë ka pas që sot të edini se Haji Zedin i Jezus i këti objekti, është edhe gjëmët një në Zvicë. Dhe edhe që këtë një të këtëra, të këtu. Andaj, unë nga shtatë dhe dojma, kretari në mëroj, me së përgëzoj një grupo, po ma hitë në pak masifë, të do të nëzgjallë të shumë të po. Kështë të vratë, kja që është që dërdu të këtu, e ka simbolikën e të fyshë është një topi që është shqiptarë, është punëtarë dhe është atletarë, dhe ka pasë më thua që është në nëndër e në qujë që është, da shë nësi dhe i nëjtë e o dhe ka pasë të veçantë. Mëne, për këtë gjallë, e këmë qujë, e kishë marë e më lejnë e në katë, po kërë gjami e këmë qujtën bukuroshja e kërëdojtën. E pëse se thëmë qëto se në lovë që është pikë kulmi në gjami, në më që i bërë është pikë kulmi, në atë një gjami, në për një që është natë një gjami, ta shumë kua në këtë një gjami në kodra. Po të fletërojë më nga rambojë kore në një helikopter, është një shkuri një mëmë dhe këtë. Dhe për me mujtë fjojnë më një moderatorin që më smizmorë po, dhe të thëmë edhe këtë, prej sotit, apo prej sotit, që vinë njerëzit me i adhëmë vëtëm Allahit dhe vinë vëtëm për hirë të Allahit, të me adhëmë për Allahit dhe shashmën dhe prej që një mështë farë që falet, apo edhe prej në mështë të farë. Gjysa atokës është shtetë dhe gjysa atokës është dritë. I badeti i atyre që bojnë adhërim vëtëm për hirë të Allahit, ndryqanë që cilin, së përse kryët që e një shojnë të kokë. Pre apoj, për hajtë këtë gjamin, si bashkë të bëdarë për juvi së në fërënë, së të bëdarë, me më konë, jesë mas i këzivit dhe juve, pre apoj, për hajtë edhe mi të njerit,
por po ai lë Zotin që si të cilë që ka më të lepuar për këtë jam me luar më meritën të Allahi që dhe shorëku do atë që i tonë për këtë jam i ata të cilës që ka ndërpu Zotin a pranosë dhe do atë këta që i tonë për njerëzit tjerë Allahi pranosë do atë nga të zëmë gjëmë falem të jesë shumë që për së Natyrisht e kemi në fond kortejnë, mirë do para kortejnë do të afarë në amazin, kështë Allah dhe i kërjes, mirë po, pashë me zërgasën që mos të marë përse një fjallë. Kësaj gjendrije në kërkot dhe në botë në gjendër. Dhe më nëzoja që ta
vizitorii este prin tânt de ceară de robă de pe gamberi Domnului Promit Israel. Astăzi, din voi, atacere de nuă, rugă în tânt de veșmășnei, de tărbire de cuva, iară pe care vin. Astăzi, zbucurarea trupului Domnului, me zbucurim de imani. Bena atina dunia hasanatan, wa fi al-akhirati hasanatan, wa qina adhaban nar. Rabb ij'alni muqim as-salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a'i, Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumu al-hisab. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. What are you doing?